Për Kosovë katastrofë që ne ka shtrojtu rrymën, na kanë sakatu krejt. Je kam befason me qitë veshje. Shumë veshje serioze, interesante. Kape, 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 kam vetë përpjetë. Puna, puna, thajmë punon. Çfarë punon ti? Në sjellës Prishtinës. Ah, qa të Prishtina ka ujë boll a jo? Ka në qoftë se e kursejnë qytetarët ujë të pijshëm, atëherë kemë ujë të mjaftueshëm. Kevin, Kevin, një pyetje Kevin. Jetesha në Prishtinë. Po, trakla, prit trakla u dhez. Fal trakla. Pyete të lutem, thuj rryma u shtrajtu, kur po shtrajtohet uji? 16%. Që të lajmë edhe rrymën me ujë. Rryma u shtrajtu. Kur po shtrajtohet uji po vesin? Rryma është e po s'është një veprim i mirë, nuk është nga ona e ZRrE-së, po. sepse qytetarët shihet çfarë kushte të rona ekonomike, edhe Uji, uji, kur na shtrajtohet, po thuj. Uji të... Nuk e besoj që do të shtrajtohet. Po thua? Po në qoftë se edhe çmimi rritet shumë i energjisë elektrike, atëherë edhe uji uji do të më shtrajtu. Edhe atëherë edhe na si KRU Prishtina do të ketë problem për Trakla shumë i mirë, Trakla po do pyetje i bën të rënda. Trakla është problematik, ai po, den den me me gjetë pyetje. Den, i gjen shumë. Gjen shumë. E unë një farë kohe jetojsha në Gjakovë. E i kisha do shokë në Prishtinë, e dhe kem palloma të lagta me ardhë, demek po pina palloma të lagta, pa dalë si interesant ajo, s'ke shojnë në Prishtinë. Kështu që, që 15 për 15, Natali japim një shpërblim interesant. A dite se kena shpërblim? Jo, jo. Jo, se dite për herë Jo, unë jam klienti, po sa mora pagën. Po, që tash ti jau që 15 euro derivate, na t'i japim edhe 15 për shpis. Faleminderit. Jo, për shpis, po unë e për japat. Po, kerrit. Faleminderit, ju përshëndes, punë mbarë, më së Fola. Ke ka e shkel? Ja, ja, sa. Ke ka e shkel? Qyre na nuk kena veç shfrytëzu, Ke ka e shkel? Qyre myshterit rregullt. Që po ke ka shkel, Policia e Kosovës? Po, nuk e shkelëm dhe këtë djali. Policia! A je mirë, qysh je? Mirë, po kalojmë jo. Faleminderit shumë. Qysh po kalon jo? Mirë, mirë, ti ku ke për gazetar, pash... Çka dush, o lloj, për çka dush? Veç, veç a din me bo pyetje se për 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 gjë. Eh, s'të kom në ngecje, ba, kalo si kum mësu pyetje. Ja veç urdhno, ani s'ka lidhje të mësohesh. Çka mendon për Kosovën? Hajde që pyetja po. Për Kosovë katastrofë që ne ka shtrojtu rrymën, na ka sakatu krejt. Uji, uji ka shtrajtuar 28%. Uji apet a? Uji apet nuk është nuk është shtrajt. Nuk ka shtrajtuar. Që shtrajtu s'kem çka me bo. E derivatet janë ka zvogëluar, jo, në kastrat, vetëm kastrat. Veç që kjo është tu ndodhë. Për të mirë, për veç që kjo është tu ndodhë. Liberalizimi i vizave, deri diku e ka pru një të mirë në Kosovë. Liberalizimi, vallahi, s'po di çka me thonë, njerë nuk di, besoj që është një farë efekti diçka jo. as pozitiv, as negativ për momentin. Veç kastrati grup. Respekt, faleminderit. Gjithashtu faleminderit edhe për juve, kalofshi mirë.